Mjedisi i tek i cili qëndron një fëmijë patjetër duhet të përfshi shumë lojra. Çdo fëmijë nisë argëtimet e para me lodra të vogla. Në një tjetër moment, kjo lodër bëhet ëndra jote më e madhe. Kështu ka ndodhur tashmë dhe me pronarin e këndit të lojrave në qendrën e qytetit të Elbasanit, që prej vitit 1994, Florence Kurmaku, së bashku me vëllain e tij, e nisën këtë aktivitet vetëm me një lodër, e cila me kalimin e viteve u transformua në një kënd lojrash tek i cili të gjithë fëmijët vinë me prindërit çdo pasdite, por jo vetëm për t'u argëtuar. Lojrat për t'u argëtuar fëmijët shtohen gjithmonë në këtë ambient, duke nisur nga bicikletat e mëdha dhe treni i fëmijëve, i cili nuk ka shina, duke bërë që fëmijët të shëtisin në të gjithë parkun. Vitet që mbajnë në kuris këto forma aktiviteti për fëmijët, mund të shikojmë edhe te klientët të cilët dikur i frekuentonin vetë, ndërsa sot cilin fëmijët e tyre në të njëjtin vend ku kanë kaluar fëmijërinë e tyre, i zoti i këndit të lojrave, shprehet i kënaqur për lumturinë që jep fëmijëve, kur ata argëtohen. Është i lartë është interesi i prindëve për të sjellë fëmijët këtu, sidomos çdo mazdite dalin dhe i sjellin. Po kryesisht moshat e vogla. Nevoja është për lodra të mëdhoja, për kan të madh dhe për të rritur, për vitri që vinë lodrat. Është mirë, kënaqen të gjithë dhe të rriturit, nxënësit e shkollave. Kurse këtu, edhe po të kesh lodra për të mëdhej, nuk është vend i përshtatshëm. Po, jemi të kënaqë, na vinë fëmijët, po dhe neve i kënaqim shumë fëmijët. Fëmijët janë ata që kanë dëshirë që pjesën më të madhe të kohës ta shpenzojnë pranë këndit të lojrave. Ata shprehen se vinë çdo ditë për t'u argëtuar. Vinë çdo ditë. Dhe sa rrin? Rrin deri sa m'ikin shokët e mi. Loja ime preferuar është lojë te treni. Po, kam shumë dëshirë të shkoja. Kam thënë edhe shokëve të mi që të shkojnë atje. Kam shumë dëshirë që të vinë në këndin e lojrave. Kam sirur vetëm kushuririn për të hypur atje, dhe ai treni. Të pëlqejnë të lojrat që atje? Po. Jo vetëm fëmijët janë ata që kanë dëshirë të zbavitin, por edhe më të rriturit ndjenë nostalgji sa herë kalojnë pranë këndit të lojrave dhe dëgjojnë muzikën e cila i kthen pas të kohë, duke i bërë që të ndalojnë dhe të shohin lojrat nga afër.